Zëvendës drejtori i kadastrës në Durrës, Leonard Kadrimi, u arrestua me dyshimet se ka shpërdoruar detyrën, teksa nën hetim u morën edhe dy juristët, Mikel Zaho me mas arrest në burg dhe detyrim për të paraqitur Ardit Akila. Referuar njoftimit të prokurorisë, ata me veprimet dhe mosveprimet e tyre kanë sjellë si pasojë fillimisht krijimin e lehtësirave, më pas tetërsimin e plot të disa pasurive në Durrës, me një sipërfaqe të konsiderueshme, rreth 448.000 metra katror pronë shtetërore. Hetimet treguan se ata nuk kanë respektuar hallkat e përcaktuara administrative, duke përjashtuar të paktën përgjegjësinë e zonës dhe drejtuesin ASHK nga kontrolli i praktikave për regjistrimin që kanë çuar në tjetërsimin e 20 pronave. Këto të fundit janë sekuestruar nga prokuroria për të evituar tjetërsimin e mëtejshëm të tyre. Në kuadër të këtyre hetimeve me kërkesë të prokurorisë, në hetim me mas arrest në burg dhe detyrim për t'u paraqitur, janë vënë edhe 13 persona të tjerë për akuzat e mashtrimit, pastrimit të parave dhe përvecimit të ardhurave të krijuara nga aktiviteti kriminal.